Bloka Lucinant ka rikthyer në Galerin Kombëtare të Arteve në një ekspozitë personale piktorin e njohur Ilija Xhokaxhi. Kjo ekspozitë është çelur dje në mbrëmjen e sallon rilindje të galerisë dhe përmban 15 punime kryesisht të përmasave të mëdha në të njëjtin stil tashmë të konsoliduar prej vitesh nga ky autor. Do të uronja sipas mënyrës që do dëshironte piktura ime, apo më tepër ideja e pikturës ime. Ju dhuroj diagonalen e një mendimi poetik brenda katedrales së mendimit tuaj. Ti rikthehet shkëlqimit të barokut, kjo është tendenca që ka shtyr piktorin Ilija Xhokaxhi të çelë këtë ekspozit. Ajo është realizuar me mbështetjen e Ministrisë së Turizmit, Kulturës, Rinisë dhe Sporteve dhe Këshillit të Artit Zviceran Pro Helvetia. Ekspozita do të qëndrojë hapur deri në datën 26 qershor.